qarkullon diku nga Kaukazi dhe jo në vend në mes të Evropës ashtu siç është. Dhe arsyeja është që disa prej tërguzve ishte për shembull aksesi në drejtësi. Aksesi në drejtësi është një gjë shumë të mërshme dhe mua më vjen shumë shudi se jo vetëm shqiptarët, jo vetëm zyrtarët këtu ose opozita, po ndërkombëtarët e shohin me hipokrizi çështjen e reformës në drejtësi dhe outputet e kësaj reforme. E shohin me hipokrizi sepse shohin dy pamje. Po. Në fakt, reforma në drejtësi ka dy pamje. Një pamje që është vettingu dhe një pamje është funksioni normal i përditshëm i reformës në drejtësi. Normal. Nëse ne japim disa pikë vettingu, se themi gjyqtarëve dhe prokurorëve u larguan duke supozuar se të gjithë vendimarrjet që kishin institucionet e vendikut e kishin të drejtë. Pjesa tjetër e drejtësisë, ajo që ka të bëjë me qytetarët, që ka të bëjë me aksesin e qytetarëve në drejtësi, që ka të bëjë me zgjidhjen e problematikave të tyre, nuk funksionon. Sot janë 120.000 dosje në stok. 120.000 dosje në stok të prekin të paktën interesat e minimumi gjysmë milion banorëve të Shqipërisë. Ose ndryshe mund ta themi të 1/4 të banorëve të Shqipërisë. Po dhe aty ku menduaj që duhet të ndërhynte nëpërmjet gjykatës speciale dhe prokurorisë speciale, më shumë krenohen me element sasior, pra janë shumë zyrtar që kanë hyrë, po produkti final a bëri drejtësi, a u godit korrupsioni. Po atë ç'a problemi është? Pse nuk ka impakt të korrupsionit? Kjo është një pyetje shumë interesante që duhet t'ia bëjnë të gjithë vetes dhe s'pari duhet t'ia bëjnë pikërisht ata të cilët janë lojtarët në fushën e hetimeve po edhe dhënies së gjykimeve. Nuk ka impakt tek lufta kundër korrupsionit për shkak se deri tani ne kemi parë të luftohet korrupsioni vetëm në pjesën duke supozuar se gjitha akuzat e SPAK-ut janë të vërteta, luftohet tek historia e korrupsionit. Nuk luftohet të korrupsioni që ndodh për çdo ditë. Kjo është e para. E dyta është fetishizuar dhe është kthyer në propagandë fakti i mos i goditjes së pandeshkushmërisë. Pa. Në fakt ne nuk kemi një moment ku të mendojmë se pandeshkushmëria është goditur në Shqipëri. Ata që janë goditur deri tani janë përgjithsisht përfaqësues të opozitës dhe një pjesë e njerëzve i perceptojnë se po goditen politikisht dhe një pjesë e njerëzve mendojnë se nuk po goditen politikisht. Çfarë do të thotë se impakti i këtyre goditjeve nuk është një rezultante e cila qarkullon bindshëm tek të gjithë qytetarët. Kurse pandeshkushmëria nuk matet tek njerëzit e cilët kanë 10 vjet, 12 vjet, 15 vjet që s'kan pushtet, që nuk marrin vendime, që nuk menaxhojnë buxhetin e shtetit. Pandeshkushmëria matet tek ata që kanë pushtetin e dorë, dhe në qoftë se nuk i godet ata, atëherë ti nuk ke goditur pandeshkushmërinë. Përkundrazi, je duke ecur krahas me pandeshkushmërinë dhe je duke lënë ata të bëjnë të njëjtën gjë. Jo vetëm, dhe, po duke patur parasysh se korrupsioni nuk jep, antikorrupsioni nuk jep asnjë produkt, se lufta kundër korrupsionit nuk ka produkt dhe nuk krijon as besueshmëri normalisht. Sepse ndodh në praktikë zgjedhje